E reja shqiptare kapet me bagazhin me drogë në makinë me 2 fëmijët e mitur. Një vajzë shqiptare u kap në kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë duke udhëtuar me makinën e mbushur me drogë. E arrestuara është 25 vjeçaria Kostandina Mata, e cila në momentin e ndalimit nga policia udhëtonte me 2 fëmijët e saj të mitur. Nga kontrolli i kryer në mjet në zonën e Smerto pranë Igumenicës, pas informacioneve të marra rreth saj, u zbulua në bagazh lëndë narkotike. Më konkretisht u gjet 35 kg lëndë narkotike marijuanë, e cila ishte ndarë në 33 pako. E reja u arrestua në kushtet e flagrancës, teksa ndaj saj hetimet janë në vijim për të zbuluar bashkëpunëtorët. Dyshohet se Mata ishte e përdorur për trafikun e drogës, prej faktit se duke qenë me 2 fëmijë të vegjël, askush nuk do të dyshonte tek ajo.